Deklarata avokat Gjokutaj përsa i përket apelit Masa për zotin Berisha dhe Maltezi nuk ka ndryshuar. Mas dhe masën tjetër. Ky ishte një vendim i një diligjence e cila ka qenë herët, e zbardhur shumë vonë, ndërkohë që kemi një muaj që ka kaluar një muaj nga diligjenca e fundit që duhej bërë dhe që gjykata nuk ka kërkuar që të prokurorisë raportin për diligjencën e fundit, ndërkohë që e obligon ligji, sigurisht në bazë të bashkëpunimit që ata kanë, sepse kur nuk e bën spaku, obligohet gjykata ta kërkojë për të bërë diligjencën, sepse kjo gjykatë ka caktuar masën e sigurimit arrest në shtëpi për të dy subjektet, zotin Berisha dhe zotin Jamar Maltezi. Pra, kjo është një marrëveshje e hapur, që as ti se bën kërkesën, as unë nuk respektoj obligimin që kam ndaj ligjit. Vetë gjykata e cila ka caktuar masat nuk është interesuar më tashin në fund që të shikoj që si kanë vijuar hetimet, sepse nuk kanë përfunduar hetimet. Do të gjykutaj, ju do prisni përfundimin e atateve tare si shtëpjak dhe do kërkoni heqje të masës, apo do vazhdojni për pare se përfundojnë atatet me kërkesa tjera për zbutin e masës apo shuarin e masës? Shiko, fryma e procedurës nuk është me pritje për cjellje. Ne jemi në pritje tashti, sepse ju e dini që u bë komunikimi akuzës, po nuk kemi dhënë shpjegime. Dhe nuk jemi njohur me tërësinë e akteve, sepse një nga, si që shpjegova, një nga fazat e pa konsumuar është diligjenca e fundit, e cila sigurisht përfshin një rrafsh kohor prej 2 muajsh, në të cilin këta thonë se bëjnë hetime, si pas metodës tyre, por që gjithsesi duhet të kishte një raport në të cilin ne do të vinim djeni. Në këto kushte ne s'mund të japim shpjegime pa njohur me aktet, të cilat edhe këtë do ta vlerësojmë nëse do të japim këto shpjegime pra spakut apo para gjykatës. Keni llogaritur ju zoti Gjokutaj se kur përfundojnë atatet e le të themi para burgimit apo arrestit shtëpiak ndaj zotit Berisha? Tashti shiko, kjo matematika kur mbarojnë, kjo nuk është sekret hetimor, por është diskrecioni mbrojtjes. Zoti Gjokutaj, Po patjetër. Dhe sa kohë është? Tash Anila ti e ke ndjekur, ti bëj llogaritë tua dhe pastaj i mbi vendosim edhe i shikojmë. I kemi rënë kokë ne apo ju? Me llogaritë mia dhe atë tash i shiko, po shiko. Dëgjoj Anila, do të dini një gjë, afatet e paraburgimit me afatin e hetimit janë dy gjëra të ndryshme. Këta nxitojnë sepse i detyron masa e sigurimit e kufizimit të lirisë, se kanë frikë se u skadon. Shuhet masa për shkak të kalimit të afatit tërësor dhe nxitojnë. Në rastin e Berishës ta besoj do nxitojnë. Në raste të tjera siç ishte rasti i Dakos, ta nuk nxituan edhe u shkau nga dora. Do të gjykutaj klientët e mbrojtur prej jush, qoftë zoti Berisha, qoftë zoti. Janë të mbrojtur jo klientët. Po, okay, të mbrojturit prej jush. Është okay. Kanë pretenduar që spaku nuk ka prova dhe ju gjithashtu jeni në ndjenjë linj. Kur do ta ndani vendimin për 500 faqesh? Që jeni keni marrë tashmë ndorëzim me opinionin publik që të krijohet dhe një perceptim se kush ka të drejtë, pasi kjo çështje tashmë është haptazi, është kthyer edhe në një çështje politike krahas juridike. Shikoj, ju të gjithë këtu jeni nga gazetarët më të mirë investigativ. Dhe po t'ju bëj dhe unë një pyetje juve, kini perceptuar ndonjë provë ju se kemi një vit që takohemi për të cilëm njëri tjetrin në këtë oborr? Dini juve si gazetari investigativ të ketë në një provë, në një indicje në lidhje me këtë qështje, sepse po themi ne për të quaj një pretendim tonë, në fakt, ky nuk është një pretendim për qëllim në vetë vete. Kjo është perceptur ndaj të paktën 4 diligencave që këta kanë sillë raporte dhe nuk përmendet emri Berishës. Unë nuk kam parë dosje penale që një person tjetër në hetim dhe tashi në akuz dhe në mos i përmendet emri, përveç se kur i përmendet dispozitën e 260 dhe thotë emrin e Berishës dhe gjeneralitetet e tij. Nuk ka asnjë provë, nuk ka asnjë hetim në funksion të kësaj akuze, ka vetëm mbledhje letrash, kontratash, e kupton, të cilat këta me përshtypjen e tyre, me bindjen e tyre se kjo përbën korrupsion. Në fakt, vepra penale korrupsion kërkon prova. Interpretimin mund ta bëjnë këta, po problemi është, duhet të kesh provën, ta kthesh interpretimin tënd, dhe dëshirën tënde për ta çuar në gjyq, në provë. Kjo nuk ka bërë vaki dhe unë nuk e di se shëndim do të mbaj gjykata. Në thelbin e vendimarrjeve gjyqësore të mëparshme që kanë refuzuar zbutjen e masës sigurisë ndaj zotit Berisha, ka qenë rreziku për shkak të influencës që ai ka pasur apo ka për të dëmtuar provat. Nuk të fazë që ndodhemi, a ekziston në rreziku që Sali Berisha të dëmtoj provat të hetimit? Shiko, provën e provës
që ai nuk prish provat. Janë 3 muaj që e ka qenë gjendet lirë mbas tetorit. Ju e dini. Dhe asnjë dëshmitar nuk është intimiduar. Asnjë zyrë nuk është marrë telefon, asnjë dokument nuk është penguar për t'u administruar. Pra, kjo tregon edhe një herë, pa dobin e masës rënduese, ndërkohë që Berisha ishte në dispozicion të hetimit. 3 herë në ditë në media, këta e donin një herë në 2 muaj me antikushtetutshmëri, e donin në te OPG-ja. Pra ky është absurdi i kësaj gjëje, nuk është e provuar 4 ciprishi Berisha, nuk intimidon provat, dhe 2 herë që e ka thirë Spaku, të 2 herët, si që e dini, ka qenë në dispozicion të hetimit në zyrën e prokurorëve.